Përshëndetje të nderuar teleshikues të televizionit Klan, ju ftoj të ndjekim motin për ditën e sotme në vendin tonë dhe kontinentin evropian. Sipas Meteo-Alb, Europa jugperëndimore dhe Europa jugore vijon me vranësira të fuqishme, rrebeshje shiu dhe stuhi të forta ere. Rreshje të pakta dëbore kemi kryesisht në Alpet e Europës, në mesdheun qendror dhe në pjesën më të madhe të Ballkanit. Europa lindore dhe Europa veriore vijon me një motokthjellë dhe vranësira kalimtare. Tani po i njohim me situatën meteorologjike në vendin tonë për ditën e sotme. Sipas Meteo-Alb, vijon me një motokthjellë dhe vranësira kalimtare në pjesën më të madhe të territorit shqiptar, duke sjellë kështu rreshje të pakta dëbore, kryesisht në zonat veriore dhe qendrore të vendit, por shira të izoluara në jug të Shqipërisë. Gjithashtu, në pjesën e dytë të ditës, një sistem vranësirash dominojnë pjesën më të madhe të territorit shqiptar. Temperaturat e ajrit përson një zbritje të lehtë në orët e para të ditës dhe rriten me 3 deri në 4 gradë Celsius në mesditë. Era do vijojë të fryejë deri në mesatare, por herë dhe fort me një shpejtësi 70 km/h dhe kjo do të bëjë që në brigjet etare të gjenerohet dallgëzimi 5 ball. Moti për ditën e nesërme sipas Meteo-Alb, ndonse jemi në prag fundësinës së dimrit, në territorin shqiptar do të dominojë një moti kthjellët dhe vranësira të herpashershme. Në pjesën e dytë të ditës, alternime kthjellimesh dhe vranësirash do të karakterizojnë kushtet e motit në vendin tonë. Temperaturat e ajrit rriten me 9 deri në 10 gradë Celsius në orët e para të ditës dhe një rritje graduale në mesditë me 4 gradë Celsius, duke luhatur ekstremumet me -2 në 15 gradë Celsius. Era do vijojë të fryejë deri në mesatare me një shpejtësi 60 km/h në drejtimin kryesisht jugor dhe kjo do të bëjë që në brigjet etare të gjenerohet dallgëzimi 5 ball. Ky është moti për sot dhe nesër në vendin tonë, në rajon dhe Europë. Ju falenderoj për vëmendjen, bashkë mirëtakofshim. Përshëndetje të nderuar teleshikues të televizionit Klan. Ju ftoj të ndjekim motin për ditën e sotme në vendin tonë dhe kontinentin evropian. Sipas Meteo-Alb, Europa perëndimore dhe Europa jugore vijon me rrebeshje shiu. Rreshje të dëborës kemi kryesisht në qendër të kontinentit dhe në Europën veri perëndimore. Situata më problematike është paraqitur në Itali dhe në pjesën më të madhe të Ballkanit. Pjesa tjetër e Europës vijon me një motokthjellë dhe me vranësira kalimtare. Tani po njohim me situatën meteorologjike në vendin tonë për ditën e sotme. Sipas Meteo-Alb, rreshje intensive kemi kryesisht në zonat veriore dhe qendrore të vendit, por rreshje me intensitet mesatar kryesisht në zonat jugore. Në pjesën e dytë të ditës kemi një përmirësim të përkohshëm të motit. Temperaturat e ajrit rriten lehtë në orët e para të ditës me 10 gradë Celsius, ndërsa në mesditë me 3 deri në 4 gradë Celsius. Era do vijojë të fryejë deri në mesatare, por herë dhe fort me një shpejtësi 70 km/h në drejtimin kryesisht jugor dhe kjo do të bëjë që në brigjet etare të gjenerohet dallgëzimi 5 ball. Moti për ditën e nesërme sipas Meteo-Alb vijon me rreshje të konsiderueshme në pjesën më të madhe të territorit shqiptar, por në mesditë kemi një përmirësim të dukshëm të motit. Temperaturat e ajrit rriten lehtë në orët e para të ditës, por edhe në mesditë. Era do vijojë të fryejë deri në mesatare me një shpejtësi 45 km/h në drejtimin kryesisht jug perëndimor dhe kjo do të bëjë që në brigjet etare të gjenerohet dallgëzimi 3 ball. Ky ishte moti për sot dhe nesër në vendin tonë, në rajon dhe Europë. Ju falenderoj për vëmendjen, bashkë mirëtakofshim. Përshëndetje të nderuar teleshikues të televizionit Klan. Ju ftoj të ndjekim motin për ditën e sotme në vendin tonë dhe kontinentin evropian. Sipas Meteo-Alb, pjesa më e madhe e kontinentit evropian vijon me shira të dëndura kryesisht në Europën jugore, por rreshje dëbore kemi kryesisht në Europën veri perëndimore. Pjesa tjetër e Europës mbetet me një motokthjellë dhe me vranësira kalimtare. Tani po njohim me situatën meteorologjike në vendin tonë për ditën e sotme. Sipas Meteo-Alb, vijon me vranësira dhe rreshje me intensitet mesatar kryesisht në zonat qendrore të vendit. Temperaturat e ajrit pësojnë një rritje të lehtë në orët e para të ditës dhe qëndrojnë graduale në mesditë. Era do vijojë të fryejë deri në mesatare me një shpejtësi 45 km/h në drejtimin kryesisht jug perëndimor dhe kjo do të bëjë që në brigjet etare të gjenerohet dallgëzimi 3 ball. Moti për ditën e nesërme sipas Meteo-Alb vijon me vranësira dhe rreshje të konsiderueshme në pjesën më të madhe të territorit shqiptar, por në mesditë pritet një përmirësim gradual i motit. Temperaturat e ajrit rriten lehtë në orët e para të ditës, ndërsa në mesditë ekstremumet luhasin me 0 në 15 gradë Celsius. Era do vijojë të fryejë deri në mesatare me një shpejtësi 30 km/h në drejtimin kryesisht perëndimor dhe kjo do të bëjë që në brigjet etare të gjenerohet dallgëzimi 2 ball. Ky ishte moti për sot dhe nesër në vendin tonë, në rajon dhe Europë. Ju falenderoj për vëmendjen, bashkë ritakohemi nesër.
Përshëndetje të nderuar teleshikues të televizionit Klan. Ju ftoj të ndjeki motin për ditën e sotme në vendin tonë dhe kontinentin evropian. Sipas Meteoalp, Europa jugperëndimore dhe mesdheu vijon me vranësira dhe rreshje të konsiderueshme. Rreshje të pakta dëbore kemi kryesisht në Europën veriperëndimore dhe në Ballkan, ndërsa qendra e kontinentit dhe Europa lindore vijon me një moto kthjellë dhe vranësira kalimtare. Tani po njoh me situatën meteorologjike në vendin tonë për ditën e sotme. Sipas Meteoalp, vijon me një moto kthjellë dhe me vranësira kalimtare, kryesisht në pjesën më të madhe të territorit shqiptar. Temperaturat e ajrit rriten lehtë në orët e para të ditës, ndërsa ekstremumet luhasin me 0 në 16 gradë Celsius. Era do vijojë të fryej deri në mesatare me një shpejtësi 30 km/h në drejtimin kryesisht perëndimor dhe kjo do të bëjë që në brigjetare të gjenerohet dallgëzimi 2 ball. Moti për ditën e nesërme sipas Meteoalp vijon me një mot të kthjellë dhe me vranësira kalimtare, duke rrezikuar kështu rreshtë të erpashersh me shiu. Temperaturat e ajrit qëndrojnë konstante në orët e para të ditës, ndërsa ekstremumet luhasin me -1 në 16 gradë Celsius. Era do vijojë të fryej deri në mesatare me një shpejtësi 50 km/h në drejtimin kryesisht juglindor dhe kjo do të bëjë që në brigjetare të gjenerohet dallgëzimi 3 ball. Ky ishte moti për sot dhe nesër në vendin tonë, në rajon dhe Europë. Ju falenderoj për vëmendjen, bashkë më takofshim. Përshëndetje shikues të televizionit Klan. Jemi bashkë si çdo ditë në transmetim për të njohur me më të rejat e motit sot në vend dhe Europë. Sipas Meteoalp, Europa perëndimore dhe Europa jugore vijon me rebeshje shiu dhe stuhi të forta ere, ndërsa rreshje të pakta të dëborës kemi kryesisht në Alpet e Europës. Pjesa tjetër e Europës vijon me një mot të kthjellë dhe me vranësira kalimtare. Tani po e njoh me situatën meteorologjike në vendin tonë për ditën e sotme. Sipas Meteoalp, vijon me vranësira kalimtare në orët e para të ditës, duke rrezikuar kështu rreshtet e erpashershme në mesditë. Temperaturat e ajrit kanë qëndruar konstante në orët e para të ditës, ndërsa në mesditë duke shënuar maksimumin me 21 gradë Celsius. Era vijon të fryj deri në mesatare me një shpejtësi 50 km/h në drejtimin kryesisht juglindor dhe kjo do të bëjë që në brigjetare të gjenerohet dallgëzimi 3 ball. Moti për ditën e nesërme sipas Meteoalp vijon me vranësira dhe shira të dobët në orët e para të ditës, ndërsa në mesditë me rreshje të konsiderueshme në pjesën më të madhe të territorit shqiptar. Temperaturat e ajrit rriten lehtë në orët e para të ditës, ndërsa në mesditë ku ekstremumet luhaten me 3 në 21 gradë Celsius. Era vijon të fryj deri në mesatare me një shpejtësi 45 km/h në drejtimin kryesisht jugor dhe kjo do të bëjë që në brigjetare të gjenerohet dallgëzimi 2 deri në 3 ball. Ky ishte moti për sot dhe nesër në vendin tonë, në rajon dhe Europë. Ju falenderoj për vëmendjen, bashkë ritakojmë nesër.